Barbecue. Penetro. Përshëndetje. Si jeni? Si jam? Qa ke dëgjuar? Vërdo? Ha? Jam Arifi, kam ardhur për intervistën e punës. Ullu. E një gruan ti me Ari? Vërdo? Jo. Nuk e di. Jo? Apo nuk e di? Jo, nuk e di. Pse po prekesh aty? Aty, që ketë? Që shoj që në dritë aty? Jo, jam pak nervoz, nuk s'kam që. Do të ndeshesh me mua, Ari? Jo. Do të ndeshesh me mua? Do të vallëzosh me uqit, Ari? Jo, më ke kuptuar. Është pak vap. Vap? Është me ideja wardrobe. Mund të rri me brek tani. Për zotin. Aq ngrohtë më. Po nëse ato kohë kanë kaluar për mua kur jam me brek në zyrë. Jam pa ditja këto gjërat. Po pse është 40 gradë xhanëm? Se është ftohtë. Je i meta? Ari? Si? I pa afërmëndërishtem, se nëse je nuk mund të të marrim punë, është një nga rregullat kryesore. Jo, jam në rregull. Kështu thon gjithë janë të meta. Sa kishte ato? Ari. Po çfarë ka ajo ka të bëjë me syt? Nëse, shko. Mo nuk plas fare ku ke punuar në park, Ari. Ku ke punuar në park? Kam punuar në... Nuk plas fare, shko? Nuk plas fare. Rëndësi ka që të zyra jon nuk ka nga këto siç mund të jesh mësuar ti. Okej? Hyr. Karamelia ime. Shefi, cëlla zërat për projektin. Zërat? Gjon zëra? Zërat? Qarë më shko kanel? Po. E dhja ishte kanel. E ti si shkop kanel e të marrë aty dhe të fute qaj. Ik të. Ik. Po shkoj që nga bëfët, Ari? Jo. Shiko. Ari, grabi qari. Fillim të përthen këmishën, pastaj shkoj nga bëfët kolegen. E kisha ka kondicioneri shumë vap. Si ka lot? Kam ardhur për atë, vendin e punës. Si e ke emrin? Engji. Engji. Më pëlqen Engji. Je punësor. Roshllaj, ciao. Ari, po, na fol diçka më shumë për veten. Qa të them ti mora atë? Që këptimi ka? Muhabet po bëj më burr, muhabet. Histori po tregoj qyfyre. Shiko, ja tregoj të fortun, isha një herë në Dardhun Ari. Në Dardhë, bombore e madhe, qamet, bite burr. Pash një ujk. Ja, ujk duhet ishte, nuk e di. Qa keme? Plasa, vap. Ama nape që ka të ventilatorin. Të shprishur ajo 4 vit dhe përdorin për të varur sutinat. Po bëjmë qik freska man. Po të tema jote. Vazhdo. Sa i the. Qo. Qa ke? Qo se kam shumë i the. Ndizet qika të kaloriferin. U prish pare. Po nësa e blem. Kinezëri, qa ti bëjmë? Po të ngrosin që kishim. Ajo prishë vit. Po ka ndonjë gjë që nuk është prishur në këtë shtëpi? Unë, ka një 8 muaj. Ore ngriva po të them po ço u bëj një gjë shpejt aty. Ti ç'ke? Ç'më i pinzeti prap. Bëj diçka. Më qave kokën, e rregulloj unë tani se njëre mirë.
edhe çik më shumë, fto çik më shumë. Direkt. Ha? Jo, e ftove shumë. Ta Ngre. prezë më të tyja. Edhe çik. Po. Po jo, kaq shumë, fto e pak. Çik më shumë. Edhe çik. Jo, ngre. Mirë. Qa bëni? Vape madhe vllaje të mërshme. Dere. Në ra djeli mbi kokë vdishëm. Si mund të ndihmoj? Një goduj po më solle njerëse. Hati, vetëm një sekond. Po qa vape? Është mirë. Që ke djegur. Rofshua. Po këta argjojnë? Ta farë. Këta janë me konsum minimal, janë me 3+, po kështu i bëjnë gjitha dhe kështu i kemi, po. Ure, di si është puna ma, bën do të një kafe mua ati, pse zorë më vjen, po ky djeli na damllako si keq fare. Po, ta sjell vetëm një moment. Çup. Ti që... Respekte. Shiko se turp është, po edhe një cigare po madhe, se pa cigare kjo kafja s'vete poshtë. Ta jap cigaren, po s'pijet këtu olla. S'ka gjë se pi për jashtë na unë pi pastaj, ma jep ti se e marru, s'ka gjë. Rofsh. Më trego çik për këtë për shembull. Ky duket i bukur, i mirë është ky, ë? Ky për shembull është me konsum shumë të ulët. Ashtu, ë? Super silencios dhe është edhe me wireless. Wireless, qa thuare? Futesh TikTok nga kondicioneri? Jo, TikTok jo, po e lidh këtë me telefonin edhe mund ta kontrollosh që atje. Tiranë e resh ajo? Si ajo duket? Po shqyra ka 40 minuta që pres, si kam vllai. Rofsh, shumë faleminderit. S'do blesh kondicioner? Jo, e kam unë idea madje, janë shumë të mirë. E kam po respekte, Rofsh për kafe. Çakmak të lutem, mos ke një çakmak që ta shpesh si. Iku. Rofsh. Qysh je mor Stavro vllai, qysh të vete jeta? Jet Pepsi vlla. Spi pun spi. Çat be. Ha të bicon e vogël qysh ma ke? A bicon e kam të mirë shumë, shi sa më gjanë mua. Ore sikur e kam nxjerr nga hundët po the, vdes për pica, shi sa i mirë qesh. Po ti ka fshirë të tëra, mor, ti ka fshirë. Shkolopuçes. Po mirë. Ore, po se harova unë vlla, po sot është Valentini. Po, gëzuar. Po qarë gëzuar, o mirë unë që jam beqar, po ti me grua duhet ishe në një vend duke festuar. Po gruaja është se mur vlla, është doktori, lere, keq. Po qysh është mor? Po kemi ndruar shtëpi, është ambient i ftohtë, s'kemi kondicioner, u zgjoa sot në mëngjes, më tha, mos është gjeshen Valentini sot, po e thash unë, bo barku, i shpërtheu kështu në sekondë, doktorin telefon iku. Ore, jenë metro, ka që temu? Në metro jam. Jenë Terezi vlla. Unë jam, gruaja nuk është mirë, po të them, është ftorë, s'kemi kondicioner. Ore, po nuk më vete poshtë mua kjo kafe me ty kështu që je koqë kandari vlla, ika, nuk më vete, hajt, më rupafsh. Ç'pati kë? Kamarier. Mos ka të drejt bilua, mos nuk jam aq burr sa duhet. Bela e madhe, ç'është ai burr që i sëmuret gruaja ditën e Shën Valentinit dhe nuk e vë ujë në zjarr fare. Në dreq të vej do ta blej edhe unë një kondicioner. Përshëndetje, si jeni? Shumë keq vlla, më keq bër. Pse? Po shumë ftohtë o burri dhe më ftohtë e shtëpia ime se sa te qeshi Skënderbej. Shihit s'kemi që bëjmë, po shtëpinë tuaj do e ngrohim direkt. Të lumt, ma për me trego qa keni. Midea ekstrem eko, kushtim ekstrem energjie, ngroje ekstreme për shtëpinë tuaj. Mos është ekstrem shtrenjtë, ore. Jo, përkundrazi, është ekstrem lirë. Hoq do kënaqet gruaja. Ata që keni dhe martuar, juve përfitoni ulje për festën e Shën Valentinit. Dhe me lekët që kurseni mund të bëni një dhuratë zonjës. Dhuratën ja ku e ka, 20 centim dhuratë. Hajde. Faleminderit, nesër do vinë teknikët, do ja montojnë. Ti them gruas që ti presi se ajo ka qef merret me teknikën. Faleminderit. Faleminderit, mirupafshim. Mirupafshim. Po ti sigurisht e te doktori, mos zemra? Te doktori isha, po u shërova. Ja më mirë, më kopsiti doktori. Po ato lule?
surprizë, zemra. Jam për ty për Shën Valentinin. Shën Valentin? Po. Nuk të meritoj sa të mirë që të kam. Hajde. Nuk se, hajde. Si e, ready. Semi. Ke filluar këtu? Po jam për dizajn. Bukur, bukur. Do kënaqemi bashkë. Dhe më thonë, do t'ja kalojmë shumë mirë. Doja të thoja që është vend shumë i mirë për të punuar. Rastisht. Sa përgjigjim pa. Alo. O shpirti mamit. Masa jam. Në punje? Mirë, shqip se të mora unë. Brëm në darkë nuk më zinte gjumi tër natën, bënte shumë vap. Babi vajti doli fjeti në balkon e grinë më shkonjat tër natën është për pulla, vetëm ta shikosh. Aman të keqe na gje një kondicioner se nuk e shtym dot gushtin. Mirë ma, e gjeta, po ta nis në WhatsApp. Oh, të lumt shpirti mamit, i margaritari mamit. Ke ngrën drek. Doha, thjesht zite dhe më thuaj se e procesua. Në rek. Ika. Hajde, ciao. Put. Mamat. E mira goqere, ha? E lezetshme, shumë. Që shansi ke e ti më plaka, si tu da të ngjitur direkt. Diçka ka. Po qëna, ka një market këtu afër? Po është i këtu poshtë, sa zbrit, të qoj unë? Jo, po s'ka i se s'breson, se vri më nesër. Po jo më vaj qoj unë, pse? Ja, me se s'breson, një minutë, që do lodhesh, ti s'ke? Jo, më quniri më vaj e qoj unë, për. Quniri jam dhe unë se s'bres vlaj. Po vlaj, e zbresun më burë. Po pse nuk zbrisi bashkë? Ise kjo deshe. Po ma. Shpirti mamit, të mirë janë këto miteat. Po të mirë janë marrë të njohur. Ja tregova babit e tha të marim 1800 që ta freskoj komplet si për edhe koridorin edhe aneksin kur e kuros që bëhemuj me tjerës. Po mirë, ja se procesun të faqja. Po kur vin sot? Ku di unë ma sigur punët im ideja. Mirë të keqen mami, margaritari mami ti, pacim. Mua. Nëse të hahet është një fast food këtu përballë. Si? Po thoj që nëse të hahet është një fast food këtu përballë. Ajo ka marrë nga shtëpia ful me patatë. I ke për vetë apo mami? Shoqja dhomës. Edhe unë gatuaj. Gatua? Alo. Shpirti mami të porosit e kondicioneri. Po ma e porosita nesër se pas nesër me thani ke aty. Po shiko se erdi Hakua prurin tase, po bëni mua bet. Edhe i thash që ma gjete ti kondicionerin Tirane, do edhe ajo 2. Një në salon e një në dhomë, si thua, i bëjnë pun 12 qëtë. Po besoj, nuk e di. Po miri, porosit e ty për Hakon, meri thoju atyre të na i sjedhin bashkë me tonat, mos ta pëjnë rrugën 2 herë. Mirë ma e porosit sun. Rofsh, margaritari mami, të rofsh. E, gre dreke. Do ha. Mos ma hasu flaqe mua se do të zëri bicka si atere, ban më. Okej, ma paci. Unë po i gjitha diçka. Mund të hash fule patati me mua. Kam hedhur shumë. Tregova shumë lupse. Si dhe mami ta mos hash pesliqe. Pse të gjojt? Hajde ham, hajde. Wow, në pas ka turburuar. Shumë të mira patatët i pas ka qarë shoqe. Faleminderit. Vetëm se unë i bëhet pak më të mira. Ashtu, a? Talën, as u ke afrojnë fare. Po kështu, si me dha për fejuar? Kush? Unë apo shoqja? Shoqja mo. Pa, nuk më besohet. Mami. Shpirti, mami, se jam me qamilen edhe mozën këtu te marketi e ju thash. I pej unë të fala, po prit, mo i thash për kondicionerat që më gjete. E do qamilja 2 idea, i do 2, një për ku i dëshe? Një për salon, një për dhomë. Edhe moza do 3 idea, një 8 meq, një 12, edhe një 8. Mirë, mami, që në WhatsApp si porosis unë edhe mos më merë më për sot. Ti qoj unë, haj, rof shpirti, mami. Ma të shmondi. Po të shne single.
Alo? Alo, Redi, qysh kalon? Shteti punë mirë tëra? Falë kush se nuk të kam të regjistruar numrin. Jam afrimi një Pijezos. Ore më thanë që meresh me kondicionera mua. Janë oj qikë mirë ata. Se desha ja 3 copët pishë. Alo? Po që plasë, mërë. Pse s'frinë, mërë? Të kishim marrë një usta më mirë. Pse ka vdekur, që do ustajnë? Ja ku e ke ustajnë, e bëj vetëm. Ku marrë ustati. Ndize. Se... Moj Ari, po që duam gjithë të qeste qumësh? Pa do djathi. Si do ashtë djathi? Po shkoj me blem djathin. Pse kam vdekur, unë bëj vetë djathin, më qatë blem djathin. Da një se shterane. Hajde hym një këtu. Pse? Po ka kondicioner, shojmë dhe një. Do regulloj unë atë që kemi, më që kemi, moj. Po, hajde të pyesim një të. O shoqe. O shoqe. Përshëndetje. Si je? Na thoj qik për këto ideja tani. Po që los po të vajzën të them mund, moj ti të regoj unë gjitha tani, qa do? Ka vdekur unë, më pyet mua, qa do të dish? Po mirë, sa lek janë? Kush? Po që do, nuk na duhen, nuk do marim, do regullojmë atë që kemi, ta thash një, do regullojmë atë që kemi, nuk na duhen, me shumë që se u sartua shpejt se do vim vjatë. Ecë vjatë, panderit. Ti qa kosti do dali kjo mo? Nam, edhe kjo vapa ndimon. Mos. O të hangër të shala. Një vizi kosi. Plasa. Po bashkë doja plase? Plasja vetë më mirë. Gazi, qysh je lako? O, që është caci, ku je spion? Mja për cika do lek të shkallës më. Po tani e gjete që jam si breshka unë, caci? Që gate? Te. Koltuk. Asaj ti e di që Gazi bën vetëm investime strategjike. A di u qatë do t'i dhe në njeshk. Tani e gjete spion. Na, më mirë ma bënde e veri. Kaqë? Kaq më ndodhen. Do ikësh? Qa ka dore? Gjakovendo, koltukoj nuk e shikon qa është. Po e ke bu shpi me plera o Gazi. Po tham t'jetojnë bashkë ndaj Qirano Buridheu ndaj shpenzimet, po nuk jetojnë shumë mes plerave. Qa ke, Ola, qa ke, pastaj shiko sa i raqëm që është ke. Ku ke parë koltuk si kyti? Ore do e ke shurosu në i maqë, po hidhes do mash në i smundi, jo. Ajde mos e kështu the dhe për ekurin dhe shisi po e kuros tani si janë fisje bërë. Qarë po e kurosh, ore, se kës punon av Buridheu, shi që ka. E, nuk punon, po punën e bën ama. Pastaj ti e di që dhe për koltuku shisa i mirë që është, Gazi nuk bën investime e kot, bën vetëm investime strategjike. Iko me në ty unë po. Do bësh një punë të hajrit. Do vinë ata të mides, sillin një kondicioner, ti shpi do jesh. Shpi do e mu tani që kam koltuku në s'lëviz fare nga shpion. Shumë mirë, të kam le lekët aty të komodina. Sa ke len? 600. 600, u qmende për kondicioner 600.000 lek, ta gjen Gazi më lirë, more. Ku da gjej, ore, te plera do i gjejen. Ama në kondicionerin ta marrin mirë, ta marrin midera, se vinë dimër. Ika unë, haj. Nuk do mojë. Alo, midea jeni. Gjo, jam një klient, doja të bëja një anullim porosie, po ka mundësi.
Qa bet? Si kalove, mirë? A keni i kondicioner Midea? Po ka mos si s'kam, ja kuj. Po jo më s'duken si Midea, më. Nga diti. Po kam pa teo reklama unë me atë qerosin, e ke farat reklame në kondicioner, ta pish kup. Po ti mere budalla s'ke që do midea, por ky është sa gjysma e gjysmës mides. Sa? 300.000 lek do t'jap edhe atë dhoro. Ai s'punon, po i ke dyja bashkë. Po montimin? Montimin e bën një kushu ai me hidraulik. Po fiks, kam edhe parmakun e shtëpis. Rroga. Do i marrësh? Do t'i marr. Po të keqen e ta mbyll. Rakia. Donim. Po, ide. Ide këtu. Hajde del te skuteri. Ai. More. Erdha nga mides. Ja anullova ata. Qysh janë ullona, vlla, pse kush tatë? Ore qetsohu, pastaj kondicioneri u montua. Na dhe kusurin. 300, numroj. 300. 300. Çe ka lirë? Më tha i gjaxhi është njësoj si Midea, tha. Qa ke marrë njësoj si qa ke marrë, vlla? Po Leo qa ka marrë, po shikoj, për 3 sekonda e ke dho me flak. 3, 2, 1. Mos, ikën dritat? Po ti e mirë pa ngrohë, në le e pa drita? Po ç'ke ose do dali dielli nesër, do ngrohemi. Po...